Procesi gjyqësor për dosjen e njohur si Partizani vijoi me dëshminë e ish-presidentit të Republikës Bamir Topi, i cili u paraqit në gjykatën e posaçme për të dhënë sqarime mbi veprimet institucionale të ndërmarra gjatë kohës kur ushtronte detyrën. Pas përfundimit të seancës, Topi deklaroi për mediat se gjatë mandatit të tij nuk ka qenë subjekt i asnjë presioni apo ndikimi në lidhje me procedurat që lidhen me privatizimin e ish-kompleksit Partizani. Kjo pronë e ushtrisë ka kaluar me planin e përhapjes qysh në gushtin e vitit 2007. Pra në atë kohë, kjo pronë nuk ishte më pronë e ushtrisë, por administrohesh nga strukturat administrative shtetërore dhe ishte futur në linjën e privatizimit. Plani i përhapjes në kuadrin e reformave kishte 3 dimensione. Dimensioni i parë ishte dimension politik. Pra e kishte qeveria, e kishte Ministria e Mbrojtjes për ta futur, për ta integruar me reformat e kërkuara. E dyta ishte ekspertizë, që ishte e shtabit përgjithshëm. Dhe këta vinin në një procedurë zyrtare, vinin tek presidenti për të marrë aktin juridik të firmosjes. Pra presidenti asnjëherë, sipas ligjit kushtetutës, nuk është marrë me përgatitjen. Sipas dosjes së prokurisë së posaçme, emri i Bamir Topit përmendet në lidhje me procedurat e zhvilluara gjatë viteve 2007-2012 për nxjerrjen e territorit të ish-klubit sportiv Partizani dhe planit të përhapjes së forcave të armatosura, veprime që më pas i hapën rrugë procesit të privatizimit. Në këtë kuadër, ish-presidenti u thirr në cilësinë e dëshmitarit për të sqaruar rolin institucional dhe procedurat e ndjekura gjatë periudhës kur drejtonte presidencën. Procesi gjyqësor për dosjen Partizani vijon me shqyrtimin e provave dhe dëgjimin e dëshmitarëve të tjerë.